Pse u organizuar në këtë drejtim? Mendoshit që pa mjaftuar shumë? Jo, kjo ka qenë para lufte pak. A para lufte keni nisur organizimin e lidhjes shqiptare? Para lufte në vitin 1997. Popoj tjerë, unë e tham shpesh, ne nuk kemi zbulu as Amerikën as ujtën drejt. Ne kem kupju popoj që janë shumë para nesh dhe që janë më të zot, më të organizuar se na. Dhe kem filluar t'i kopjojmë ata. Jem konsultuar një prej tyre janë më të organizuar në Gjermani, po edhe në Evropë, po edhe në botë, ndoshta kisha me thonë me siguri, janë jahudit, izraelitet. Po në Gjermani kanë qenë të organizuar edhe polakët shumë, edhe kroatët. Kroatët kanë qenë fantastik të organizuar, edhe gjatë lufte, edhe para lufte, edhe sot, edhe gjithmonë. Apropo kësaj ju organizuat fillut organizimin e lidhjes shqiptare. Të lidhjes shqiptare në botë. I konsultuam statutet rregullore të platformat e jahudive, polakëve dhe kroatëve. Kjo lidhja shqiptare se tani është realitet. Bile këtyre ditëve keni mbajtur edhe kongresin. Cilat janë synimet, përcaktimet, qasja e kësaj lidhje, programi i saj, çka synon? Të lidhë aksionet dhe hecë. Unë do t'ja thonë, nashta në 4 pika të shkuar ta kështu, i kom thonë edhe në kongresin që ju mbajt të diellën, kongresi lidhjes shqiptare. Të diellën që shkojnë në Shkup. Të diellën që shkojnë në Shkup, se në platformën tonë, në planifikimin tonë, afat gjatë, i kem të vizatuar edhe në statut, po edhe në platformë, disa parimet tona. Kongresi i parë është mbajtur në Kosovë. Se ishte Kosova pas luftë kishte nevojë mu reklamue. Edhe me bon diçka të madhe për ta. Ai kongres gjithmonë e them se është realitet, ka qenë pak euforik, se u deshke edhe euforin atë kohë, ka qenë romantik, se edhe romantizmi u deshke në atë kohë, ka qenë edhe me surle, edhe me tupane, edhe me një kalablak që askina nuk mana si kongresin, mbi 3000 vetë, në salën e sporteve në Prizren, në qytetin historik. Me 28 nëntor. Me 28 festa kombëtare të gjitha këto, edhe kaloj ashtu qysh e kena mendu, kalu mirë shumë. I dyti është majtë në Tiranë. Se është nona e jonë, gjithmonë këna thonë nona e jonë Shqipëria. O hajde shkojmo në Tiranë, se atje i kem babenane, o se atje i kem babenane. Një me nona e jonë si e gjithër harrot, baba Sofi. Me shbëllë rrallë për nga vizitojnë nona. Para heret, sa kishin gjajnë gjallë, babi thëshëm e nverhoqës. A babi thëshëm, a? I ke thonë, do është i mbërët më s'pitonë. E ta shbobe atezja, që ka mizë, se qka ka thonë e tonë. Jemi të bisedu më seriozisht tani. I kemi pikat synimet kryesore të lidhjes së shqiptarëve në botë. Që janë? Shtu janë, pikat kryesore të lidhjes shqiptare në botë, unë i kam mund të shtjelon shumë gjënë këto, po në 4 kryesore. Përforcimi i lidhjeve të shqiptarëve në botë me vendlindjen me trojet etnike shqiptare. E dyta, përfaqësimi i interesave të shqiptarëve të diasporës në organet më të larta shtetërore tona, të Shqipërisë, Kosovës dhe të Maqedonisë. Se nëse nuk lidhemi, nuk përfaqësohemi në shtetet tona, në organet më të larta të shteteve, kush jem natë? Po atëherë sigurini jashtë institucionale, jashtë nuk i takojmë ti dhe u tonë, përka edhe jena ty u mundu të jetën. E treta është angazhimi për mbrojtjen dhe realizimin e të drejtave, të lirive dhe interesave të shqiptarëve, aty ku ato mohohen, shkelen ose cenohen. Dhe natyrisht e 4ta, angazhimi për shëndërtimin e ëndrrës së kamboshme të kombit tonë për realizimin e të drejtës demokratike dhe natyrshme për bashkimin e trujve shqiptare. Në Evropë? Në Evropë. Se evropianëse? Në Evropë. Adhe unë, pa e dëmtu asken, por e natyrshme dhe demokratike, gjithmonë. Këto janë ato qëllimet kryesore, këto kanë detalizohen, masane në platformë dhe në statutonin, në pikat e ima, po ne nuk kem pretenduar që të kënë të dëmtojmë, ta shkelim, ta në dëshmojmë, jo, vetëm drejta tona të mundohemi t'i ruajmë. Edhe idealin tonë ta realizojmë për në fund. Janë normale. Ajo është ëndër e të gjithë adhetarëve tanë. Bili Shpaku
prej rilindjes kombëtare shqiptare. Rilindjen kombëtare shqiptare ka iniciue I madhi Rrezepari Jeronim Derada. I madhi Rrezepari Jeronim Derada, o sa mire ke thonë Mosibu. Më naim, a peshe, masash për vesh është njëri kur fol bukur, rrjedhshëm edhe mirë. Absolutisht, Seba të jetën e kalon edhe duke lexuar çdo ditë, duke shkruar, ky ka pas fatin e mirë dhe të rrallë me njoft shumë njerëz, me taku shumë njerëz, me bashkëpunu me përplot njerëz, me akademiket më të mëdhenj shqiptar, siç e përmenda që në fillim edhe vetë Stipçeviçin që është një margaritar I Arbresh, është shqiptar. Se sa mirë që ke udhëtu me neve, atë kujton autobusi diçka nga këto udhëtime? Po, autobusi shumë me kujton, se në vitet kur ishëm në okupim, Serbia kishte blokadën e vet. I vetmi mjet I udhëtimit ishte autobusi. Dhe të gjithë shqiptarët u thoshin me autobus, jo vetëm që u thoshin ata, po I mushin ka 5-6 valizje të mëdha me tesha, me rroke, mi pru në Kosovë, mi u thonë nevojtarëve në Kosovë. Unë gjithmonë I kom përcjell se kom qenë një 10 vite I angazhuar për të Gjermaninë për autobusa. Kështu. Edhe udhëtimet me artistët? 10-20 shkamat e fundit, shpesh herë desh kemi lënë thatë vetëm koferat, valizhet me I palu aty. Rroba ndihma për shqiptarët në Kosovë, për vëllezërit në Kosovë. Me juve tani, me estradën shqiptare, ato kanë pas një lezet posaçëm, sidomos për mua. Me mi general, po për estradën është ka qenë mundimshme pak, po megjithatë ishte një shije, ishte një lezet, se I hypshëm me një autobus, atëherë kur unë kisha të parin, atë turneen e parë, një muaj e gjys, që ishte edhe na imi e mikëria, ishte Mizerov, ishte Zevdeta, ishte Qun Lajqi, Sabri Fizullahu, Sinan Vlasaliu, Flora, Milaim Govori, shumë kutë se gjithmonë estrada u përbëjke për shumë jashtë në fillim. Jo në është qatë shumë që kishëm nevoj, po kishte nevoj estrada për me dalë jashtë, për me fitu një Po kishim nevoj me fitu pare na. Për me egzistue, aty ishte aja. Mileimi Bili nuk ka qenë në fillim fare, ma propozunë, hajde ta morëm edhe Mileim, hajde lëtë vinë edhe Nga 1.000 kilometra në ditë. Nga 1.000 kilometra në ditë, për të mrrit në koncert. Për me na prit, për shembull 2.000 veta dhe 2.000 të tjerë me prit, mos po bëhet koncerti I dytë. Kështu kena vepru në Frankfurt, kur e kena vëtë parin e kena bënë në Mannheim. Vjenë armen shumë. 2 koncerte një pas. 2 koncerte, e dytin në Frankfurt. U mush salla plot, nuk dzëke ma, po I kishte edhe një herë gjysë mu mush në barë. Unë kur shkom nejt me këta, unë kom nejt me publik gjithmonë. Duke I lutë se po kryet koncerti e mbajmë edhe dytin. Edhe kom dalë për jashtë se menojshin Gjermanit ishte qendra e Frankfurtit, që gjenën protesta, ku me di çka po bëjmë na aty, 5-6.000 vetë, edhe I kom lutën, ishin familjar, kur organizojshë unë arshin me gra, burra, vajza, e kështu komplet familjet, edhe ju kom thënë, shifni, mane qëtësie në rendin dhe regullin ashtu qysh la ka hije, se na nuk guxojmë me bon skandalën e Gjermani, kena ik prej dhune, edhe këtu me bon kesh dishka, korit mi krejt edhe du të iku kontra dhunë nuk është rejt. Nuk ban. Po më kanë dëgjuar gjithmonë, ju falenderoj gjithmonë sa t'jam gjallë, që kur nuk kanë vepruar kur gjë keq, të gjithë shqiptarët atje. Edhe ndodhi qashtu, nejtën qetë, tash koncertin e dytë kena me vazhdu një orë më shumë se sa, vazhdon normalisht, vetëm për shefin e ju, për disiplinë që e këni muajt, ashtu veprum në ti e ditë, je kanë prezent aty. I kop disha inserte kanë jeri javqoj ju. A është Kosova që shë ke dasht? Që shë ke pas në andra? Apo ecën në dritim? Idealet tona që këna qenë në mërgim, po idealet e mërgjimtarve, është e pamunshme mu realizuet, të gjitha gjithmonë. 100%? 100%. Po me gjithate, shumë shka është realizuar. Je I lumtur për këtë gjë? Shumë, pas gjithsesi, na nuk mujmë t'i mohojmë të vërtetat, dëshirat janë shumë të mëdha. Unë kam qef ta bëj Kosovën si Gjermanien, Zvicrën, Evropën, nuk bëhet. Ndoshta për 200-300 vjetë bëhet, po ata shkojnë edhe 1000 vjetë ma përpara. Po, kena edhe gjana që kena mujtë me I bo ma mirë, po faktori njerëzor,
subjekti. Edhe ma mirë i bojnë, veç a doni me na pru pare, qysh na keni pru këto 50 vjetë e fundit. Ne më qërimi, kër kam shua qërimi. A ku kanë Na do të mundohemi, unë isha disa herë, edhe në parlament, edhe në për ministri, po edhe të kryeministri kam qenë saj vere. Era mos Heredinaj, na ka prit shumë mirë, shumë faleminderit. Mirë, e keni edhe me, ku mos më ju prit ai, pa tjetër. Pastaj këta ju presin se non stop, na çatu i kemi syti vetëm i fresh kapitali është para që na i bini ju diaspora. Pa bo as hipokrizi, as me thonë për kurtoazi, po e vërteta është sebun e parët e mia i fitoj, po mos me konë diaspora këto 50 vjetë e fundit, ekzistenca substanciale shqiptare ka qenë përgjën e te. Shumë konkret me ka shumë e rrezikuar. Është mas e vërtet se diaspora, unë përsëri po largohem edhe pak. Shqipërien e ka bë diaspora shqiptare, nuk e ka bën shqiptarët e aty. Mërgata shqiptare e ka bë Shqipërien. Shoqatat, klubet kulturore që kanë ekzistuar, ai më i fuqishmi në atë kohë para bambjes së Shqipërisë, pavarësisë së Shqipërisë, ka qenë në Bukuresht, ka qenë edhe në Istanbul, ka qenë edhe në Kairo, ka qenë edhe në Sofje, ka qenë edhe në Vjenë, edhe në pjesë tjera, edhe në Amerikë, pak ma vonë. Të gjithë këta kur janë bashkuar, e kanë shpallë pavarësi. Një ditë janë këtu, kanë shpallë pavarësi. Tyje, me Ismail Qemalin, aty. Sep shumë bukur ishte që të kishim sot, edhe kemi u bashkë. Më ka kujtu ato ditë të bukura të aktiviteteve tuaja të mbara, kombëtare, edhe të aktiviteteve tona kulturore në përvëf. Shumë faleminderit që erdhe sot me ne, apo kalon mirë? Faleminderit, shumë mirë. Kalo dhe sa më mirë se edhe ju dëshiroj unë e di që ta ka ënda dhe ta ka qefi edhe shpirti, ta don shpirti që në vazhdim me na knu Dafina. Me gjithë qëtë. E po.
Forse kisha prit se vujnë pleqni. Barsha se pret vjen. Ku, Shumë edhe mshme. bravo të kofta u lodhe ti heqa ja. Unë na kena vujt për ty. Po më në për konga për më. Për kon kena vujt që për ty. Që këtë tekst dhe ke shumë sene. Po, a? Po e posh vjetën mrena na 2-3 herë aty. Po dola se nefsha. Nishe të shë. A metët e dera. Je, pasha. S'poj me t'kallë. Nuk se na ke më që një na ke bo për bot. Po t'kallë zetë e konga shumë e mirë, po ishi shumë mërzite. Ja, jo, mërë na për qatë punje për me kojt. Po t'kallë zetë. Vesh ke kërur të unerë për gjerenikës këna koqa. Bravo të kofta. Qëshi, a je mirë? A je mirë? Sputni. Qëshi e për thëmë, a je mirë? Mirë, te? Mirë për mes pisket se për pisket. S'jam të bërtitën. Mes pisket se mra që fmi që të bërtitën. Kuj ki fmit? Qe, Murati? Po Murati so fmi. Për naunën gjitha fmi. Gem, da është ta me të thonë. Për djallin që t'lifsha, mu fejue. Po? E ku fejue? E ku ma njatë mirë, 2 metra. Shumë mirë. Falemderit që vesh tash t'kallëzaj, ditën e mirë. Ditën e mirë. Më pësh. Sofi. Ha? Qa tha? Ha? Qa thike? Mirë, pa, ja, që është Murati se fmi që se sanesh. Pishka edhe unë, pishka. Hashka edhe ti. Për pik ti, no, ti se o Ja, për pik, edhe për pik qivi. Qashtu i që. Hashka, ka dole. Si qiet. Nuk një pa ma fort. Nuk një me se kon vesh atë. Hej, Qa ki? qysh je? Mirë. A je mirë? Mirë. Po, shumë po vërtet edhe ti. A di qka dish ta me t'kallzue? A pe Qa? din a i djali mëtres që të isha, i go 2 metra sa dush i posën. Po? A feju. Ani lem me rahat. Po, t'lo, ej valla. Që të pone. Oj, hyrë. Ha, e të se perrajna për qikën palinje. No, është vesh për pik ti, Për min të jam plosim, gjesh këne zamë. Po, kjo neve, te. Më falë që pot, më falë që pot pëngoj. Më ke trishtu. Po vesh desh ta me t'kallzua, vedin që jam a djali une. A dhe djali, që falë që me ty. Po pedi fal. Ma në fund, u fejova, rëm ta. E une jom do, knaq në tash. Po shnonën. Qysh? Po shnon një do, a? Pasha shpirt, ngëm, pasha shpirtin e naune që dhe vesh Pasha shpirtin e naune, vesh parajt. Shpirtin e naune. Oj, vajtë djali është shumë i mirë. Majnë mirë dhe shumë. Hajde ka këtë do pasha shpirtin e naune. 2 metra djali vajtë bëna. Hajde shardjanës! I betër! I të kom të lakë! Më kohë, I të më nore nuk kohë! Pasha shpirtin e naune! Jo, bre! Murat! Murat, i rotë lëk pasha shpirtin e naune! Ti e na qështu, ha? Murat! Ka një O falë që këm posë kënë orë për ma lip! Murat! E me cilën prej vipave po rënti ma shumë? Prej vipave. Me visharpejen. Me agjinismet. Ati me badin. E me dafinën as po rëna? Dafinën e kam. Dvenën e mo. Qa ki dafinën? Tamen qikë më rekëm. A qike ki? Qikë më rekëm në Francë këm gjithë to. A në Francë? Në Francë. Qa shtë E kisha pse shkova atje? Të markohu. Në shkam që autobusi, Isha më i bleju në Francë. Ku po shkoj se vi? Tjesha thash, hajti kjo dhe lindesh të se, fort e kanë spitalin e mira. Aty nuk ninë në spital lindesh as u as i. Po? Veç y dhe u. Ku po shkoj se vi? Una fakti që kam shtima. Ani. Pasha shpirtin e nos. Ua, që shi Dafin? A je mirë? Ka shpia gaz?
A po nie śmiesz ty? Czy już sponiesz się na Dafina? A po dwie zeg? Ha? A czy ty to pak? Se kakanier gazy krejt, ty masz się prowoka. Lecho pak. Una. Se fortem komprowa kusen sto dimenem. Czyż ty krej konsy Dafina? Chodź jak on post, ja po profesor, weź jak szaszte pak, wyjedźcie. Ja, ona mam jongens die już mógł. Men pomos med en skämmarse. A, działcie. Dafin, po mes preskot, masz taki miknu med gazin. Jeszcze się sanesz, följ. Följ. Tjejni yard, chap, kalzana, tjejni yard. Tjejni yard. Sen ten after post, konuş beş şaştı med hyp. Det med post i plangas. Med gazen är kan ni cover. Cover? Przez Matti radial. Przez Matti radial? Ska vara seriös. Vad fan har ni kommit fram till nu? Kus är bonik kank, tekstin? Tekst på ni bomb har krejt på. Kus är bad, kus kan i bomb, kus är bad. I bomb, du kan mot en mark i chill, jag kan bad i kurs. Jag kan knubb er familj. Oj, men så mycket bete med kurs, jag kan bad. Tjacki. Börjar familjen kan vara med mina tosker? Att jag lät tosken. Det är hajnäs, inte det där. Så det är politin, så det är politin, passar den in i edition. Ona kommer att köra. Okej. Mir. Jag kan ha på bask. Shamir. Špetim je kako streamen. Špetim Shamir. Špetim gaši. Shamir. Neće se gazine kera por helt par, apem shil goente. Gaz, mir se jedan emission in tun. Por helt par. Aš kera par musafir që kona emission se kështu të dojtë të tezat e ti që po. Kam qenë një herë. A, ku ke qenë? Jam konë në zonë. Ku? Në zonë. Në zëm që shkallove? Kështu ka ke vesh të huna afer, ha? A për shena nuk marrëm në zëm, na marrëm krejt komplet. Me krejt. Qëra pa të zezak puta se kafta. Ideja kujt ishte me bo duhet? Ideja kështë apo vetë na imi ishte me bo duhetin. Ka Ideja ideja? ka qenë e gazit. Lebe gazit e full se ti ke full ball. Ka folja dhe. Jep gazit se gaz fal. Ideja ka qenë e imja dhe Dafin e kam shumë shuqe dhe kam për zemër. Për shkaki? Për zemër. Dhe më thonë kur zamra me këto. Po. Okej? E paska Kështu që vendosëm dhe e banë komën mi ka dalë shpërse që të pëlqez. Super. E ardhë me ajo të gaz, apo me në ndaj konë kështu ta më tonën me tekste me spate me krejt. Po, diku ka vera ashme kësme. Qysh ke kalu verës me dashna? Mirë, super. Kam prit mirë? E mu po na. Sa dash maj pak? Numri dashna? 42. Ato digoj. Mirë. Për mes në zgatë ma shumë. Sak më të kalzu. Hajde? Po, fëll, mos nuk e morre. Mirë, apo kënojnë. Ha? A jeni të gatshëm? Qështu si besimin, njoni poshtë, tjetëri nalët, njoni nalët, tjetëri poshtë, na po shkojmë qatë ullë. Edhe paska... Kënani! Çka jetu botja, filma njoni poshtë tjetëri nalët? Qashtu, shumë e si të fëstan, provokama pa kamerën. Provokama pa kamerën. Që s'ki qa devesh këtë mropa i provokumë është, më stani. Dhe skena? Autobusi për ju. Se këtë rast të mujë mi thonë skena, se s'kem. Se që kallë.
gaz. Ka që imagine. Edhe konga dhe pak të konga amadërën e jam ja vojë. E ti pse ti da jam ju atja djalë? Gazi për mu është si... Ma se merë seriozisht zonë konga, është edhe me humër për bëj. Ka dol, këshiti. Qysh këshiti? U pasha shpirtin e nas për... Mama, Dafin se sot. Dafin pasha shpirtin. Dafin, se më tha ma heret miria diçka. Se e diti që atë thonë fërtë mirë që tash. Daloj miria. Se s'me Dafinën mi thonë, pse ka që bukur po këndojshe popullore e s'ke knu kohë. Që unë deshta me vete. Pret hyrë. Dafin, për da me të hyra diçka, thuj hyrë. Sofia të foli. Fel? Dafin, pse po kënën mirë që ka që popullore? E s'ke knu dhe ristash? Dhe që tash të knuja si... Po, që kënësha si muzik palidje? Se di, ka pëlqy popullore a gjithmonë, po... Si ke praktiku? Ashtë e rafar që ke që su bangë popullore që kjo? Po, popullore që kjo dhe një album e këmë live. Që qka po të thëmë? Po? Me paskon një loj kujes, me paskon dikush që është Dafina, që kjo isha lidh me kosht, që aton jo, sështë e mundu, s'ka shanë. Unë isha lidh me kanat. Në ndryqe. Që e vetëmja. Që qa po të thëmë? Atëre meriton një goditje, një raje. Bile me papuqet. Qashtu ka pe papuqet. Hyrë ka pe papuqet. Edhe një here e po një gabim. Edhe here s'foli, edhe dy here, që që përta, edhe dy here, me se edhe një here qato pak. papuqet Safis, pa të rjep da ja. Kërse nga? Qashtu, a u mërë vesh? Atëhere, a? Ka të es dushin e. O si karamele, sa të dua, o moj kaqërelele. O si karamele, sa të dua, o moj kaqërelele. Bravo. Dërëja gjitha. Ja thonë shka ka, ka dalë Sofi, ka dalë Për Elisa? Moshe sa të... Po më dërgjë dhe dorë, Me kosa të kështë i nëjë sa tjetër. Hajde, të turë sa të pritë sa, që shtojna. E thjeti që turë sa që pritë. Ku këjna unë. O më në zotin e Zali. E për djejt ka ka tjerë. Zali. Të në shatit e pumpa. Kur më alpi nuk jem kur. Po mirën për të rrëzë që më Tongë të reja tjerë. Shofer. Shofer. Kur do shë në rëmë shofer. Pasha shpirtin e nënë. Sali shpakon Amerikani, Gjermoni edhe Shqiptari. Sali. Amerikani, Gjermoni edhe Shqiptari. Në market u bleti shka? Gjermoni blet cigare. Amerikani blen bicikel për djoll dvëgel. E Shqiptari merë venesi. A ke pia? Goti! E kon Amerikani, Gjermoni edhe Shqiptari. Ishin kote një farë liqeni, ma e që tjenë. Tha hajde që li pekalian pa u myta një me dal. Janë ish Amerikani, janë ish i nëtë me i. Njërë Amerikani. Po, nëtë, si shko me profesion edhe nëtër. Smujtja sa ta me po u mytë. Jerë dhe rëdhe na Gjermonit. Gjermanisht. Po, janë ishi Gjermonit, tha, unë e dime në to mirë se kam edhe maqinën e Gjermonit. Janë ishi, nëtë, u mytë edhe aj. U mytë. Erë janë ishi shqiptarës. Shqiptari me vujtje, me fukarallak, me shkomje. Tha do me jedhëne. Shqiptari. Nëtë. Janë ishi, nëtë. U mytë edhe shqiptari. Shqiptari të sasali. Shqipe Sofi. Bësh e kredit dhe i fytë të kohë. Shore s'ka pas i shkreti pa u mytë. Pasha shpirtin e nënë. Amerikani, Shqiptari. Edhe Gjermoni, Sali. Unë kështë anglisht. Po, Gjermoni kështë anglisht. Gjermoni kështë anglisht. E këne shikon ke për një shpati të shumë asë. E këne Amerikani për e këne kesh. E këne Gjermoni e këne kesh. Shqiptari, e këne kja lidhet presrejeni që është kja këtë ratë presjeni për i shkote, se nuk jetë e kja ta. O pasha shpjetën e nona. Qafi, i shkon Amerikani, Gjermoni, Ramiz Ladrosin, Krist Komaronit. Për njës?
O Sofia je pia? Shafia, Ai nuk je pije për pënardh. Po pe thë gjoni. Shafi. I shkon Amerikani, Gjermoni, Ramiz Ladrovçin krysht Komaronit. I kësik autobusi 5-ve. Ja të knaq kja këtë pija që sta. Sali, i zuar, për shëmbote. Pipi mini biciklet. Ja ka quni që në dhe. Ka ruqi kokëshita. I ka shkelti putalica. Putalica të koshin, minin e shoshin. Dal me që keqe vete pa që keqe për bajram. Shafi. I shkon Amerikani, Gjermoni edhe Hima Bosi. Edhe Gjermoni tha mirë mbroma që vështë të diruar. Amerikani tha e tha, na imi t'ja vrasit ju tha Da imi tha, natën e mirë, flani qit, o vratë mirë, rakit mirë. Edhe i tha, Amerikani flani do, thon. Oj Raki, uno i miei son capi. Oj Raki, virone, s'kam qore se kam ata qia. A je pita? Por me shkunano, amon. A keni pi shumë, a? Dedikon. Po shihet. Shjete, tja je pitu në kom. Po. Dhe na e pitu në pi. Po na i më kanë martone mos të pije, mjet jof. Mua vesh kam tol me bashkë. Që, Shafi, u pije dhe kja që s'po jetë, që. A jena në zahaq që tash. Veç më qot një gjumë këtë pishe. Edhe i kalum zahaqin po nalmin hymjet pejës. Hymjen Pavlan. Në Pavlan, a? Dhe tash hymja so për famna, so për meshkën. E dalja sa është dalja. Edhe për hymje dhe për dalje, se që A të nërnja? Ja, falimderit. Haume? Ja, nuk e pi, A, falimderit. se me qaj Rusja. Lajte. Shafi. Okej.